Gjykata ndërkombëtare për krimet e luftës në Hagë vendosi sot rigjykimin e pjesëshëm të ish-kryeministit të Kosovës Ramush Haradina dhe dy bashkëluftëtarëve të tij të akuzuar për krime lufte. Vendimi u bazua në apelin e prokurorisë, sipas së cilës dëshmitarët kryesor nuk kanë mundur të paraqiten në procesin e mëparshëm gjyqësor për shkak të kërcënimeve. Vendimi i sotëm, i cili u mor më shumë se 2 vjet pas lirimit të zotit Haradina si i pafajshëm nga kjo gjykatë, nxiti reagime në Kosovë. Po lidhemi tani drejt për drejt me korespondentin tonë në Prishtinë, Besim Abazi. Besim, a ishte i pritshëm ky vendim i gjykatës së Hagës, dhe pikërisht një ditë para vendimit të marrjes së gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë? Laura, edhe partia zotit Haradinaj edhe vetë zotit Haradinaj në përmjet të mbrojtësve të tij janë shprehur të befasuar me vendimin e sotëm, në përmjet cilit gjykata ndërkombëtare për krime lufte në hapësirat të ish Jugosllavis riktheu në një gjykim të pjesëshëm zotin Haradinaj dhe dy bashkëluftëtarët e tij të akuzuar për krime lufte. Dhoma apelit ju përgjigjë një ankese të prokurorisë së gjykatës ndërkombëtare për krime lufte, e cila tha se nuk ishte patur mundësi të vendosë në gjykatë dy nga dëshmitarët kryethelbësor të rastit kundër zotit Haradinaj për shkak të frikës edhe për shkak të kërcënimeve ndaj tyre. Patrick Robinson, kryetari i këtij grupi i trupit të sotëm gjykues, tha se dhoma apelit mori parasysh këtë kërkesë të prokurorisë, duke vlerësuar se në gjykimin e mëhershëm gjykata nuk ishte që në gjendje të vlerësojë shkallën e lartë të rrezikshmërisë që ishte paraqitur për dëshmitarët e këtij rasti. Ai kësaj e arsyetoi vendimin e tij për kthimin në rigjykim të pjesëshëm të zotit Haradinaj. The prosecution asserted that these witnesses possessed direct evidence relating to the guilt of the three accused. Prokuroria ka vlerësuar se këta dëshmitarë që kanë dëshmitur drejt për drejtë mbi fajsinë e tre të akuzuarve kanë refuzuar dëshmojnë për shkak të kërcënimeve dhe frikës. Prandaj prokuroria ka kërkuar rigjykim dhe për këtë arsye dhoma apelit ka vendosur të urdhëjë rigjykim të pjesëshëm, thas gjykatësi Robinson. Në fund të seancës sot me gjykata vendosi para purgimit për zotin Haradinaj dhe dy të akuzuarit e tjerë, Idris Bale dhe Lahi Ibrahimaj, deri në një vendim tjetër. Ramush Haradinaj, kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, dha dorëheqjen nga posti i kryeministit të vendit me 8 mars të vitit 2005 për të dorëzuar vullnetarisht në gjykatën e Hagës prokuroria së cilës akuzon të atë dhe dy bashkëluftëtarët e tij, Idris Bale dhe Lahi Ibrahimaj, për krime lufte. Procesi kundër zotit Haradinaj filloi me 5 mars të vitit 2007 dhe përfundoi në prill të vitit 2008 me pafajsinë e tij dhe Idris Balajt. I pandehurit tjetër, Lahi Ibrahimaj u dënua me 60 heqje lirije nën akuzat për se qitohet trajtim mizor dhe torturë. Në rigjykimin e pjesëm, data e cilit ende nuk është caktuar, do të trajtohen akuzat për vrasje, trajtim mizor dhe torturim të burgosur në shtabin e ish ushtrisë lirimtare të Kosovës në fshatin Jablanicë në Kosovën Perëndimore. Mbrojtja e zotit Haradinaj dhe udhëheqja e partisë së tij, Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, u shprehen shumë të befasuar me vendimin e sotëm të gjykatës. Një nga avokatët mbrojtës, Gregory Guy Smith, u shpreh sot jashtëzakonisht i trënditur me vendimin e dhomës së apelit. A very rare thing for an appeal chamber to overturn an acquittal, which is what occurred in this case. Është shumë gjë e rrallë që një dhomë apeli të kthejë vendimin për lirim siç ka ndodhur në këtë rast, avokati Gregory Guy Smith, ekipi i cili do të shqyrtojë tërë materialin para se të jap edhe një vlerësim për vendimin e sotëm. Zyrtarët e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës tanë ndërkaq se proceset politike në Kosovë, veç mas ato që do të pasojnë në vijim të shpallis së qëndrimit këshilldhënës të gjykatës ndërkombëtare drejtësisë për pavarësinë e Kosovës, do të dëmtohen thellësisht nga vendimi i sotëm i gjykatës. Nën kryetari kësaj partie, Blerim Shala, shprehu bindje në pafajsinë e zotit Haradinaj. A kafton qytetarët e Kosovës që të treguan të matur dhe të pjekur si dhe herat e tjera, kur kryetari Aleancës me shembullin e vet personal ka treguar se si duhet të sillemi kur përballemi me sprovat e këtilla. Këtë ja kemi borç Ramush Haradinajt. Nisja AK, edhe kësaj radhe shprehim bindjen tonë të palëkundur që Aleanca do t'i fitojë zgjedhjet tashme parlamentare dhe që Ramush Haradinaj do t'i prijë qeverisë Republikës së Kosovës si kryeministri i saj. Këtë ja kemi bërsh qytetarëve të Kosovës. Ndërkohë, organizata veteranëve të luftës së ish ushtrisë lirimtare të Kosovës e vlerësoi të padrejtë vendimin e sotëm, duke nënvizuar se fakti që ai merret një ditë para shpalljes së opinionit të gjykatës së drejtësisë për pavarësinë e Kosovës është politikisht i motivuar. Ndërsa vendimi është përshëndetur në Beograd, ku zëvendës prokurori i Serbisë për krimi lufte Bruno Vekarić e ka vlerësuar atë si fitore të madhe për kryeprokurorin Serge Bramers dhe ekipin e tij në luftën e tyre për të drejtat e viktimave. Ali isto tako, mislim da je to i dobar korak ka mirivanju tenzije. Mendoj se kjo është një hap i mirë drejt shtendosjes dhe pajtimit, me që këtë i ndjehet një padrejtësi për shkak të vendimeve të drejtashme të gjykatës, tha ai. Po Besim, dhe tani që këtë çfarë pritet më tej? Në një reagim të orëve të fundit
Në një reagim të orëve të fundit edhe qeveria e Kosovës Laura Themelli të ka shprehur brengosjen e saj për vendimin e sotëm të gjykatës ndërkombëtare për krime lufte në ish Jugosllavi. Qeveria Nikosisht ka shprehur si sot bindjen e pavajsinë e zotit Haradinaj, si dhe në maturinë e qytetarëve të Kosovës, duke bërë thirrje atyre që reagimet të jenë sa më të matura dhe të pjekura politikisht në një moment mjaft të rëndësishëm, siç vlerësohet ai, një ditë përpara opinionit këshillëdhënës të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë lidhur me lishmërinë e pavarësisë së Kosovës. Njësit e mirë dhe ata që kanë ndjekur një kohë të gjatë punën e gjykatës ndërkombëtare për krime lufte, thonë se ky është rasti i parë kur një vendim kthehet për gjykim të pjesëshëm në historinë 17-vjeçare të ekzistimit të kësaj gjykate. Laura. Faleminderit Besim.